frik jo, me sinqeritet frik jo, po mënyra emocionale ka qenë mjaft e rëndë mbasi përgjësia shumë e madhe me atë ngarkesë që i themi në bord me njerëz, moshave nga ndryshme. Unë nuk e di asasinë eksakte sa ishte, por rreth 20.000, dhe më thënë kjo më mrapa mbasi zbarkua në bari, rreth 20.000 njerëz. Dhe nuk e di se si do të, domthonë se si do vazhdonte lundrimi për vetë faktin që ania dhe me pjesë humbimi jo të mira dhe me sistem kujteti ftoje. Deri në ato momente njerëzit ishin shumë të acerruar. Pastaj mbasi u nis ania, pra një qetësi dhe sinqeritet pa absolutisht. Dhe me të dalë nga porti Durrësit ose jo me të dalë nga me të nisur do nga Spiranca, mbas 2-3 orësh komunikoj me kapitenelin e portit të Brindisit, se mendova të shkojmë Brindisi fillimisht. Me gjithë se njerëzit kërkonin të shkojmë në Gjermani, në Holland, në Itali, në Malta, edhe në Malta kërkon. I thash të shkojmë në Malta, është e pamundur, duhet zbresin gjithë maltezët edhe të hyjmë ne. Hollandë, Gjermani, Francë, shtetet tjera nuk është e mundur për vetë faktin. Ujë jo dhe asnjë lloj ushqimi jo. Dhe ania me avari. Bindeshin në këtë rrugë dhe me kënaqësi e pranon Brindisin. Ato që kisha për të rrotë. Po. Se vetë nuk kam lëvizur domethënë në gjatë lëndrimit, nuk kam lëvizur nga ura komandimit ose timoneria që i them. Komunikoj me kapitenerin e Brindisit, të cilët kishin informacion që një ani u nis nga porti Durrësit me njerëz, pasi guardia financa ishte prezente në Durrës. Dhe kapiteni portit Brindisit më thotë të u mbrapsht në Durrës, pasi nuk lejohet të futesh në porto, është port gjysëm ushtarak, ngarkesën që ke e din vetë, më tha, e thash, unë nuk them do të në kërthej do të njëm, pasi unë për momentin bëj vetëm drejtimin navigacional. Komandën e bëjnë të tjerët, i thash, unë nëse këthejmë në Durrës, i thash, ju e putoni më në njësa. Ky ka qenë një moment i sikletshëm, pasi keni qenë mes dy urdrave në një farë mënyre. Normal që mrapsht nuk thejesh ato se nuk me lejonin, dhe e kuptova shumë mirë që porti Brindisit nuk do të na pranonte. Me gjithë atë, kapiteni portit Brindisit më thotë që do të kthej përgjigje për 5 minuta. Dakor, ti thash, më kthem përgjigje mas 5 minutash dhe më thotë vazhdo për bari sa atje po miren masat që të pranone, të akomodonë, të zbresin njerëzit më mirë. Ndryshoj drejtimin, ndryshoj kursin dhe drejtojnë për në bari. Momentet në agim kryten, kur shikoj më afro tani një ushtarake, një ushtarake tip destroyerit.